në historinë e jetës së Ulber Merdanit, vetë shtoneve të erta, që personifikojnë dramat e një pasnjëshme, spikatin edhe ngjyrat e ndezura të një dashurie të fortë që pavarësisht sfidave, mbijetoi dhe triumfoi, e kjo më së shumti fal karakterit të papërkulur të shpresës, mësueses sharmante me të cilën Ulberi ishte njohur që në vitet e rinisë së hershme, kur punonin mësues në Librasht. Ka qenë një gusht i 1967. Filloj të mam, ajo, thundra hekur të diktaturës. Në të kohë, unë, se kanë lidhje këto me njëra tjetërën, do dalim ne pas kësorgjën e ime në shpresa. Në atë kohë, unë e kësa lidhur fjallën me shpresën, gruan time. Edhe jo i përkise një familje të persekutuar, jati ishe në burg, i dënuar me pushkatim, edhe i alane 25 vitë, pasaj beli 13 vitë e u lirua. Dhe në shkollë kemi qenë bashkë, unë dola 2 vitë më përpara se shpresa. Dhe i kësim lidhur fjallën që në Librasht ishe më thusë. Dhe mua më pëshuan nga puna më përpara, me gjithë motrën. E të ako njërë punonja në një vit në atelje monumenteve të kulturës, kjo ishe mësuse në Podgorie. I them shpresa, kjo që po ndodhë mua është preludi i tragedie që do më ndodhë një jetë. Prandaja, më mirë shuko punën të mbetemi. So këtë mirë me njerë i titin edhe mos u ashur, se ne duket do në internojnë, e si që në internuan këmënë. Ne me Ulber njëshim që kur ishim në shkollë, kishim miqësi familjare, me motrën ti me Ulberi ka qenë një klasë. Na caktuan mësuesën në rrethin e Librashtit, atje i lidhëm miqësinë me njëri tjetrin, i dham fjallën njëri tjetrit se do të lidhnim jetën, mirë po, ashtu si ndodhen më vonë punët, Ulberë e internoj në familisht në pula të oparit, ndërsa familjen time në 69 e internoj në shtyllë të Vitkoqit. Unë nuk e kisha emrin për të internuar, mirë po dikush më spionoj dhe thot, dhe kjo e ka familjen të internuar, jo si e lini mësusën. Si e përfundim, paraqitem në degë, në thonë që do të shkosh në shtylla aty ku ke familjen, dhe rastësisht, ndoshta Ulberin e kishin nxjerr për ajrim, do ta shpinin në një ndërtesë tjetër. E shikoj Ulberin me duar të lidhura në oborin e katër palacina, me arti shumë keqë. U preka nga gjendja Ulberit dhe vendosa që unë do të apres Ulberin dersa të dalë Këpurku. Dashuria e tyre ishte prerë në mes nga arrestimi i Befti Ulberit një ditë qershorit të vitit 1969. Fletoret e ti me poezi do të bëheshin shkak për t'i vënë hekurat e për t'a dërguar në burgun e Spaçit, ku do të vuante për 8 vite resht. Në Spaç gjitha shumë të njohur, është interesante. Unë në Librasht kam qenë mësues dhe vinja në Elbasan, në një të dilqës, që zbrisja në Librasht, nuk vinja në Korçë, vinja në Elbasan. Edhe takova një dy shokët Elbasanit, një dy mësuse që kështë qenë në Librasht, që ranë në burg. Shumë shokën nga këta të Korçës që ishë arritur bashkë, mund përmend për shembull atë grupin e boksierve,
Fatëra me të dy se kanë dekur, ata i ndruan jetë, dhori gërnjoti. Andon vagoja, i kësa coke që jashtun. Aty takova edhe shumë coke të tjerë që kisha qenë në shkollë pedagogjike. Edhe e ndjiva të dorën e ngrotë të tyre. Më morë në kujdesin e tyre dhe përjetova. Shumë ndodhi, shumë ngjarje. Aty përjetova edhe revoltën e spaqit. Vile, si në vitë, në Korik, vajta me gjithë gruan aty në spaq, që në sathe shtatën u lirova, dhe sa janë kësu 23 vjetë, pa qenë, që kur u lirova, vajta si në vitë aty në spaq, e nuk e mbajta dot nga shërimin. Të katër ata herojnët që u përshkatuan, i kisha miqë aty shokë. Dervish Bekon pas Ramet e njifnja që këtu aje që nga Sarovë, po që martuar të në kodë që banon dhe këtu në kopëcë. Po nuk le pa thene edhe për atë qenin që kishin me të burgosërit. Ja këshin ven e emrin Tarti. Eshtë interesantë një qenë, një qenje aqë inteligente. A i vinte, si që ishim ne të burgosërit, po kampje spacit arriti diri 800 veta, 900, po në atë periud dha që ishe, kërë bë revolta në majtë të 73-sit, 800 veta. Dhe i vinte të burgosërve që e kësin raur policët për shëmëllësë, apo kështë nga Biruca, në i vinte e jalëpinte e plakët. Ne vendzirë në malin ati tartit të fëmive, të prinderve, të njerëzve tanë. I gjithë kampi, i gjithë burgosërit, e ishën nga goja, kur i thonë fjallës, edhe i sigurit sopë këtë salam që i kësherë nga familje, ja jepnin ati. E ti si përfundoj tarti, që kur u përlesëm me policët neve, a i u hosë dhe i kapte policët nga kembët edhe i të rice. U hosë që ndimonte të burgosurit dhe i apre në kokën me lopatë. Mune ajo dera me kanjla që ishte me ikur aty ku besin takimet. Vitet kalonin njëri pas tjetrit. Dy të rinjt e dashuruar duhet të sfidonin largësinë, rrethanat e vështira, provokimet e spionët që ishin të kudo ndodhur, duhet të përballonin mallin dhe heshtjen e gjatë. Ylberi në burg mund të demoralizohej, por shpresa gjithsesi nuk do të ishte dorë. Do të priste me durim lirimin e tij nga burgu. Marsi vitit 1977 do të shënonte pranverën e dytë të dashurisë së tyre. Si përfundim, Zoti më mësoj që fluturova me Shqiponjat dhe u lirova nga burgu. Edo u paraqita në degë, më paisën me një shkrijes aty, firme e komandantit të burgut, Marin Beqiri dhe komisari Sainsbura. Lirojmë nga spaci me vullën e spacit të kampit 303. Dhe më thonë, ku do banosh, ku kam familjen, i thosh. Familjen ma kësini internuar për erë të dytë. Me një nëntor, 1975.
të dy prindët, vëllana, me gjithë të soqen, edhe me gjithë cupkën, të vogël, si në internuar në shtyllë. E prita, dhe në mars të vitit 1977, Ylberi lirohet nga burgu. U takua, përsërit më dhe një herë ato që kishim biseduar më përpara, dhe brenda dy muajve e bëm dasmën, bëm një dasmën të bukur me krushq dhe njerës të burgosëve të internuar, të cilësuar kulak. Filluam jetën të dy, ndëronim shumë më mirë, mirë po jeta pati shumë të papritura. Një mirë njohje Zoti që më njohë me gruan, që jo vetëm se më priti ashtu si duhet të prese vajza burin kër i thonë fjales, po edhe mi respektoj ata primet edhe mua, ajo ka qenë, jo gruaja jeme, po ka qenë më lejota një, se jam u kujtu edhe mua, me gjithë se u plaka të një po. Do them disa vargje që akustoj gruas. Si burat motit e lidhëm besëm në shpirt, vulkane mbajtëm shpresën. Nëse platite shpresa të këti, e di se shpirti im sluhi. Nëse platite shpresa të kunë, e di se shpirti ytë fortunë. Se lullet, ditët në rini, ja dhamë të çmendur e thliri. Për çiftin e sapo martuar, Shpresa dhe Ylber Merdani, jeta në komunizëm kishte rezervuar ende edhe shumë sfida që lidheshin me mira fije me fatin e tyre që kur ishin fëmijë. Por tashmë kishin njëri tjetrin dhe bashk ishin më të fortë. Mbas një jave martesë, Ylber e caktojnë për të korur Elb në një vend aty në shtyllë. Ylberi s'kishtë dhe nasë Elb me dorë, as drapër me dorë. U mërzit. Unë i thashë, mërzu mërzit, dhe do të dale unë në punë. Unë se kësha mbaruar lejnë e zakonshme që në jipnin. Për si gjithmonë që mërnim lejnë e zakonshme dyja, e mora me rastin e martesis. Shkuam në punë, filluam të kornim. Unë ika këshu, më tutje, do me dhe nduke korë, kalovam më larkë se Ylberi. Kur këthej kokë në shiko Ylber këtu, Ylber ati, Ylberi, si ishte. E kërkoj kur, vetja se anës lumit në Shelgishtat, ish ullur Ylberi dhe kishë mboshur sytë me lotë, e po i vinte gishtit duan. Tha shumë, që ke mo Ylber? Pse je ullur këtu? Po tha, që mi qeta që u martova. Unë të zmbaj do të vetën ti me tha jo të mbaj familjen. Tha shumë, do punoj unë, dhe do të mbaj me familjen. Atë ditë kam bërë dy norma, kam marrë 500 lek. Një periudë të gjatë në alanë në një dhomë flinja unë me Ylber, në dhomën të jetër flinë të vla Ylberit me nusen dhe me dy prindrit e Ylberit, ngusht ishim sa të vash. Në bas disa vitve na dhanë një hyrje tjetër dhe si të gjithë fshatarët, edhe ne kishim një ekonomin tonë të familjes, pula, lipur, ambani, i shërben të Ylberi më tepër. Fëmija e pari, çiftit Merdani ishte vajzë. Ajo vogluse do të luftonte fort për jetën që ditën kur të qante për herën e parë. Kur kam lindur fëmijën e parë, vajzën, ishte fundi marsit. Në shtyllë kishte akoma të borë.
rruga ishte e mbuluar me akull. U paraqitëm ne mamia e fshatit, ajo thot, shpresa me qënë se ti ke berë mjaft, mjekime, gjatë barës, unë thot, nuk të mbaj të lindësh këtu, po do shkosh në vitë kuqë. Dhe është detyruar Ylberi bashkë me të vllan dhe të kunatën, në orën 8:30 të mbrëmjes, në malet e shtyllës, kemi ikur në vitë kuqë me kemë. Në vitë kuqë me kemë, një orë e gjysme është rruga nga shtylla në vitë kuqë. Vajtëm deri në një farë vendi dhe i thash, Ylberit, unë nuk fi, si jam e zonja. Ula në një burë dhe të shive, bëni që të doni, unë do të qëndroj këtu. Ylberi është besimtar i madhë ndaj të zotit, të madhit sot, dhe më thotë shpresa, këndoj e kule balanë. Dhe zotit do të ndimojë që të vejmë shëndoshe mirë në vitë kuqë, ashtu dhe proba. Arritëm në vitë kuqë, e linda fëmijë. Mirë po, unë me qënë se kësha bërë mjaft ilaqe për të mbajtur fëmijën, se më rezikoj dështimi disa erë. Fëmija më bas njave ra në peshë nuk ma pinë të gjinë. Mamine, nuk e linin të këshili të vinë të ti bënë të mjekim, qupë kësë. Dhe të rohem me kunatën time. Erdëm në spitalin e Vitkuqit, ata lajmëruan ambulancën. Dhe kam ardhur këtu në pediatri, ndenja gati një muaj. E këthyën fëmijën në jetë, mirë po, bas 5-6 muajsh, për sëri fëmija më sëmuret me një temperaturë të lartër, 39, nuk i binte temperatura. Për sëri këshili se linde, mamin të vinte të me bënte mjekim. Jemi detyruar në mes të dëborës, burat e fisit të merdanëve vëllajtim, edhe unë me fëmijën, gjysë më të vdekur, arritëm në vitë kuqë. Ata lajmëruan ambulancën, në erdi ambulancën, të më merte mua me gjithë fëmijën, donte të vinte dhe Ylberit të më shoqëronte, operativi nuk e la. Kam ardhur vetëm me fëmijën në pediatri. Bem doktorët e koshqës shmos, po vajzës nuk i binte temperaturë. Atëre më kanë dërguar në Tiranë. Doktorët e Tiranës treguan mjaft kujdes. Dhe mbas 3 muajve arritën t'ja ulën fëmijës temperaturën nga 39 në 37.5. Pak vite më vonë, Shpresa dhe Ylberi do të bëheshin sërish prindër. Fëmija e dytë ishte djalë. Ndryshe nga motra e tij, Ermali nuk do të kishte sfida shëndetësore, por gjithsesi plagët e përsekutimit do të shenjonin edhe jetën e tij. E linda normal, mirë. Kur arriti moshën, hyrin edhe djalin, të cilin më qënë Ermal, në klasë të pare, a i njëte shkronjat, dinte të lexonte, dhe në bas të zgjuarësis, në bas të aftësive të tia arsimor, a i duhet të jep një fletë lavdërimi, mirë po që lufta e klasës, që lufta që në bëshë e në si familje, dhe i thot drejtori shkollës Ermalit. Ermal thot, ti duhet ta merr një tiflet në lavdërimit, po ne ja dhamë, sa i mirit që edhe ky të bëhet i mirë si ty.
E vjen djalë ka i gëzuar në shtëpi, thot, mami, fletë në lavdërimi, duhet ta merë një unë, thot, po ja dha në ati shoku, thot, ja dha ju të bëhet i mirë, si ju, mirë, thash, kur banë në mirë kebe. Mirë po, fëmija e kurlonin në njerë, i thrisnin ermalit, kulak, për jashtë. A i revoltohi nga njerë dhe me ato mjetet që kishte, ju përgjigje, do me thënë, e kundërshton të atë të kulak lekut. Deri në verën e vitit 1990, jeta e familjes Merdani do të vjonte po njësoj, në internim dhe privimet një pasnjëshme, por gushti ati viti do të shënonte zbutjen e parë, hapjen e një dritare të vogël nga ku do të tonin aromën e parë të lirisë. Jam liruar në 90. E mikur që andej që irda në Kocë, me gjithë të internuarit e tjerë. Dhe nga internimi në burg, nga burgu në internim pas këputje, më ben fix 24 vjetë. Me shaka, thejmë unë, aqë sa luftoj. Skënderbeu me Turqit, luftova edhe unë me komunistët. 24 vjetë burgjëve i internive. Kusë visa unë? Një djallë i ri isa. Kisa unë endrat e mija, dësirat e mija, shpresat e mija në jetë. Apo jo? Edhe më morën, 26 vjeç, 27 vjeç u internova dhe ardha në Korçë në mos 50 vjeç. 50-51 vjet. Në gusht të 90-s, na lajmëruan që të ktheheshim në qytetin e Korçës, mirë po nuk na jepnin as punë, as shtëpi. Ti gjenim vetë këto, kur Ylberi kishte shtëpi, ja kishin marrë, ja kishte se në plani. Në arsim në fillim, nuk una këtë vjenë. Dhe motra time e madhe, e merë djallën Ermalin, e vete në kryinxhineri i fabrikës së tullës, a ju kishë qenë bashkënxelës me Ylberin, e i thotë Ermali, Gjaxhiluli, kur do të ma futësh mamin tim në punë? Nesër i thaj. Djalka ishë gëzuar, po ta lajmëroj mamin, po të veç, më lajmëruan. Në në shtyllë, dhe kam ardhur, kam filluar punë në fabrikën e tullës. Punonja, ashtu si e kishim në edukatë në familja tonë, të gjithët që dujtë ishim me pastërtinë dhe regullin që mba një onë në repartë. Mbas një viti, më këthejnë në arsim, punova për 3 vjetë, si mësuese në shkollën Demokracia, dhe kur kam dalë në pension, e ndjenja që isha e aftë për t'i shërbyer shtresës nga e cila kam rjedhur, unë kam ardhuru, dhe më zgjodhën sekretare të shoqatës të ishtë përndjekurve politike, vazhdoj dhe sot të jenë po sekretare e kësaj shoqate. Dha se ajtë sa munda, në procesit demokratike, në veçanti për këtë stres të cilë si përkas. Dhe Korça me ka respektuar dhe po bën vite që më bëri kryetar nderi i qytetit Korçës. Edhe kjo soqatë
Se unë e krijova këtë shoqatën e Korçës, Dekën, edhe të Ersekës, edhe të Devollit, jam antari I komisionin në spëtar të gjithë Shqipërisë, në 90-ën, të krijimi të shoqatës të persekutuarve politikë. E drejtova për një farkoj, e udhëzoja këtë shoqat në grevën e parë të Urisë, 20-30 shtator të vitit 1991. Dhe në të gjitha manifestimet dhe grevat janë pjesëmarës dhe në shumë, ashtu në grevën e tretë të Urisë, le e bëra në një ambient të familjes Merdani aty. Edhe në fillim, në 90-ën, në atë njësin, kur filluam që kryuam shoqatën, një dyqan këtë tonën, e kishim bërë si kënd të kuqë të lagjes, e hapa atë dyqanën, e shkallmova, edhe e ktheva në zyrë të shoqatës aty. Ma ardhën më thirë në polici, Jo këto e thasëm, po të marim e ato të tjera që në keni marrë. Prej shumë vite shtashmë, Ylberi dhe Shpresa vinë çdo ditë në këtë zyrë modeste, në godinën që dikur shërbente për të dënuar njerëz të pafajshëm, si ata. Të dy punojnë e përpiqen që ata që u persekutuan dje të gjenë një rrugë për t'u integruar sot. Gjithsesi, janë të zhgënjur nga realiteti I këtyre 30 viteve. Kjo është selia e shoqatës të të burgosurve të përndikurve politikë dhe gaj Korçës. Dhe ja 2 metro kë korridor në ndanë, ma tanë e sala gjyqit, ku jam dënuar edhe unë, edhe shumë nga bashkëvojësit e mi. Do përmendë se gërshetojnë shumë ndjenja, qoftë edhe I pezvatimi se ku në kaloi jeta. Po vi çdo ditë që e ha këtë zyrë, e ndi krasë kënaqësisë që takoj bashkëvojësit e mi, më besoni sinqerisht, kurrezi kështu edhe më kumbon në vesh zyrë me hapa vetëm ja. Dhe ndje një farë krenarie, edhe në mend me ndojë, qarë më betë, ja ko jam, dinjitos, më kemë, më krenarë se kur, dhe triumfoj ideali ynë. Ne kemi pështyrë dhe pështymë, çdo lloj diktature, edhe komunizmin, ndërsa ata, Po lëpina ato që pështynë. Pra nda e kam fjallën, ja ku triumfoj ideali demokratik. Po pse për këto vojtëm ne, për këto dhamë jetën, sukë të mishin, katër ata martirët e mi që më qajtë kër I kujtoj. Martirët e spacit aty, për këta e dhamë jetën, Të njëjta gjera thirrëm aty. Liri, demokracie, e duam Shqipërinë si gjithë Europa. Post komunizmi thirrëm. Edhe vetë për këtë, që akoma të trajtohemi si qytetarë të dorës së dytë, akoma të kenë prioritet I sigurimit të shtetit dhe një hetuesi im të marrë një pension më të madh se timin. Thank you.